Ishte kjo situata e 24 orëve e përmbledhur në 120 sekonda nga gazetarët e Vision Plus. Gjithsesi do t'i themi mirëmëngjes historianit Plum Xhufi, mirëmëngjes Xhufi. Faleminderit, mirëmëngjes, kënaqësi që jeni këtu me ne. Keni qenë pjesë, keni ndërmarrë një nismë të iniciuar, siç u tha nga drejtoria Golli, të firmosur më pas nga koka të akademikëve dhe shkencëtarëve shqiptar. Pse u ndërmor kjo nismë? Kishte nevojë, ka nevojë politika shqiptare të ketë një shtysë tuajën? Po padyshim ka nevojë. Në momente të tilla duhet rrethpar intelektualet. Duhet të dalin, thonë, zërin e tyre, të japin mendimin e tyre, të mbushin atë bërshllëkun e heshtjes, i cili ka shoqëruar për fat keq një vit të tërë këtë reform, tentativë reforme, po e quajmë deri tani. Dhe ke vërtet një iniciativë e drejtoria Gollit, shkrimtarit tonë të njohur, që u mbështet më njëherë nga zoti Ismail Kadare, dhe nga një grup intelektualisht, dhe atë cilët u arritën të organizohen, të themi, në fund të ditës, se edhe këtu ne kemi vështirësi, ne s'jemi të organizuar, ne jemi cop-cop, nuk ka trupa shoqëror të cilët të mund të përbëjnë opinion. Jemi të ndarë, ashtu është dhe inteligenca, si që janë të gjithë sektorët, si që janë sindikatat e tjera e tjera. Kështu që u arritë të grumbullohet një numër firmash në kohën e dhën, po me siguri, unë jam i bindur që i shumë i zdërmuar se intelektualve, e profesorve, shkrimtarve, artistëve janë pa dyshim me realizimin e kësaj reforme, sepse edhe ata në fund fundit janë pjesë e këtij populli, cili e vuan mungesën e sistemi të drejtë juridik në vend. Si mendoni se ndikon kjo letër tek 140 deputetët e Parlamentit të Shqipërisë, të cilët sot të duhet ta votojnë këtë reformë? A, këtë nuk e kemi menduar fare, të themi drejtën, se si do ndikoj tek deputetët, sepse ne përshojmë edhe çfarë po ndodh edhe nga mbrëmë deri sot. Janë të tjera pushtete ato që luajnë rol tek, për fat keq, tek një pjesë e mirë, po them, nuk them këtë gjithë deputetët. Por gjithsesi kjo është një detyrë civile që ne e bëjmë si intelektual, do ishte shumë mirë, të gjithave edhe populli madje do ishte mirë ta kishte bërë detyrën e tij. Sepse parlamentin e rrethojnë shpeshherë kategori të ndryshme që nga ushtarakët në lirim, ku diun të përndjekurit politik. Apo sa herë politika i thret? Për gjërat sa herë që i thret, sigurisht sa herë që i thret politika. Kur vjen puna pasaj për një gjë që është e përbashkët, është e gjithë, lidhet me një gjë thelbësore, me të ardhmen e vendit, me pastrimin e sistemit, se kemi një sistem krejtësisht të kalbur, të ngritur nga politika, qëllimisht në mënyrë të programuar sistem që kemi, prandaj dhe reziston politika që pastrohet sistemi, dhe nuk del njëri. Kjo do të thotë që politika e mbrapsht jona ka ngritur sistemin, i ka ngritur gjithë korpuset e këtij shteti, ashtu si që ka dashur nga niveli më i lartë, po them që nga presidenti, kushtetuta njëherë që në vitin 2009 e dim se si u çbë, dhe deri pasaj ke institucionet që prodhohen nga zgjedhjet, presidenti, parlamenti, qeveria, sistemi drejtësisë, gjithë hallga, deri ke federatë e sportit. Ju e njini mirë këtë sistem, e përmendët pak çast më parë ndryshimin e kushtetutës, greva urie patin atko, rrethim parlamenti pati, keni qenë pjesë aktive. Mendoni se tashmë 8 vite më vonë do të kemi një produkt të qëndrueshëm që do të rezistojë kohës nëse miratohet sot gjithsesi? Jo, shiko, ishte ky rast, un jam nga ata që mendoj që ky ishte një rast që meqense do ndërhyhet në kushtetut për sistemin e drejtësisë, mirë do ishte të ndërhyej, të rregulloheshin ca gabime të rënda që u bën atëherë në vitin 2009. Dhe për cilën protagonistët janë akoma të gjithë aty, edhe ata që e bën atë kushtetut e kanë fjalën. Zoti Berisha, Zoti Rama, i cili ka bërë një gabim nga gabimet e tij më të mëdha pikërisht në miratimin e ndryshimeve. Bashkoi votat. Po dhe Zoti Meta, i cili ishte në grevurie. Ishte në anën e drejtë, do të thosha, në grevurie për mos ndryshimin e kushtetutës. Por dhe Zoti Meta mbasi erdhi vetë në pushtet për fat keq e harroi këtë betejë, kal betejë, që ai ishte vërtet një betejë shumë e fortë dhe ishte edhe një atu e fortë për të, për lëvizjen socialiste, për integrim. Me gjitha të tani ndodhemi në një moment tjetër
në një moment tjetër I cili ka të bëjë me thelbin e sistemit, që është pikërisht rregullimi I sistemit gjyqësor. Duket proforma me hira me pa hirë të gjithë sikur janë bashkuar, mirë po ka gjithmonë del diçka, del një problem që tregon se ka një merak te dikush, ka një merak që kjo reformë nuk është për të, sepse kështu kuptohet reforma. Reforma duhet të jetë për mua, jo për popullin, jo për vendin, po të jetë për mua. Me sa duket, mua hasin që ka diçka që mund t'ju dal nga kontrolli me këtë sistem reforme të projektuar dhe atëherë nxjerrin yçklat vogla që I themin ne në mënyrë që ta nuk e kanë dorë asnjëherë në kalkulimet politikanët. Sidomos kjo politika jon. Edhe këtë herë kam bërë këtë llogari. Politika jon nuk është për fat të keq nuk kuptohet si shërbim për publikun, siç duhet të jetë dhe si është në të gjitha vendet demokratike. Absolutisht, kjo është politika e ne kuptohet si një lloj batutash për të dalë tek interesi I ngushtë i grupit, i partisë. Kjo ka qenë historia dhe kjo për fat keq vazhdon. Sepse ju e dini se çfar mendimi ka, çfar perceptimi ka në popull. Populli me 90% e me mbi 90% është për të bërë një reformë, sepse të gjithë janë viktimë e sistemit. Të gjithë janë viktimë e këtij sistemi të drejtësisë tek ne. Që nga ai më I vobekti, më I pashpresur, që nuk merr asnjëherë drejtësi. E deri nga ai më I pasuri. Që paguan shtrenjtë, edhe ai paguan gjoba, edhe ai paguan gjoba, edhe ai për të marrë një pronë duhet t'ia lëshoj 30% apo 10%, a nuk e di, 20% duhet t'ia lëshoj gjyqtarit. Të gjithë janë pakënaqur, të gjithë e duan. Të reformë. Mirë, po kjo nuk depërton, nuk injektohet ky shqetësim I mbar popullor, nuk injektohet e klasa politike e cila e kupton, ju e dini çfarë muhabet është bën. Ne po ne ishim dy veta, ishim tre veta, e tham këtë, e lam, e bëm ne të tre, ne të pesë, ne të gjashtë. Po nuk u shkruan proces verbal. Por nuk pyesin fare se çfarë, po nuk u shkruan proces verbal, po ne e tham atë duke pirë kafe, e kupton, dhe tani ta bëjmë kushtetut. Që këtë që thamë ne të tre duke pirë kafe, këto janë gjëra edhe fushnjore dhe të vjen keq se si ka të ndiset një klasë politike në një këtë derexhe, ku thot populli, do më the që abstragon nga jo që është fryma, aspirata, pritshmëria e përgjithshme e popullit vetë, pas po, le ta themi edhe partnerëve, ndërkohë ta që po angazhohen Po angazhohen me neve, aq sa nuk e meritojnë fare, në fakt. Mirë, po angazhohen, thosh dikush si në Rambuje, ku unë kam qënë edhe e di, angazhimin Amerikan, Europian. Por atëherë ishte situatë lufte për të shpëtuar ekzistencën e një populli. Këtu bëhet fjalë për t'i dhënë popullit frymë, për t'i dhënë shpresë. Për të ardhmen, nuk duan t'i japin. Ne kemi dështuar, politika ka dështuar për të krijuar një sistem të drejtë për qytetarët në 26 vjet. Duhet të besojmë tek garancia që na japin ndërkombëtarët për zbatimin e reformës? Ne duhet të besojmë sepse edhe ju e thoni mirë, politika I duhet dhën emri gjithkujt I duhet dhën politika. Shikoj çfarë thot politika, një lloj politike. Ngriti problemin e sovranitetit. Ky sistem që na ofrohet nga amerikanët, ky na prek sovranitet. Kush e thot? Ata që e kanë ngritë këtë sistem e pare punës. Këtë sistem të korruptuar e kanë ngritur me një durim manjakal. Dita me ditën, vit me vit, në 25 vjet është bërë me program. Këtë e themun me garanci. Që kur u kap Fakulteti Juridikut, ta dini këtë, që në vitin 1991, pardon për shtetë, Partia Demokratike, u kap fakulteti që prodhonte jurist me program të nxjerrim juristët tanë. Për para partijës, plepave. Për para plepave, pa ardhur për shtetë akoma. Është projekt. Dhe tani, dolem plepat, dolem të tjera, dolem tjera. Tani, qëfar sovraniteti më fletë? Po ti 92-shin, një copë të mirë sovranitetit, zhbëre kishën ortodokse autoqefale shqiptare. Këtë e theme se rizete është një piesë e madhe sovranitetit kjo hoqe. Po ti e le teritorin shqiptar të kalonin maunet greke për të furnizuar makine luftës. E ktheve në një vënd pa kufi, pa sovranitet, pa integritet. Po ti e shite kufirin.
Po ti në 97-ën sole trupat e gjithë botës e Europës, këtu që erdhën të nëmbajnë, e ke firmosur ti, po kanë emra këto e themë unë ti, nuk ta themë ty. Po, e këtë e shumë mirë. E ka firmosur që të vinë të naruajnë të huajt. E ka firmosur që hapësirën tonë ajrore na e ruajnë të huajt, sepse e shkatrua mushtrinë, e dogjim, kush do e ruaj? Bregdetin do e ruajnë në gjysma italianet, gjysma greket të jugut. Kush e bëri këtë? Ka njëri përgjegjës? Po sigurisht ka përgjegjës. Po ti shite kufirin para 5-6 vjetësh. Apo jo, pa pik turpi. Atëre, që më të fletë për sovranitet? Po ti sole Fazliqin edhe e fute në këshilin kombëtarë, sigurisht. I thosh edhe deputetve që doja u sjell se ka mik shtëpisun Fazliqin dhe doja u sjell këtu në parlament të fliste, apo jo, siç mund vinte presidenti i Shtetit Bashkuar të flasë parlamentit të Shqipërisë, do vinte edhe Damir Fazliqi të vinte në parlament. Atëre, kujt ia thua këtë? Po problemi është që ne s'kemi dhe memorie. Nuk kemi memorie. Ne harojmë, i harojmë të gjitha këto. Ja si pashtë artikuluar, të gjitha këto. Kujt i thua? Mërë, nga pjesa tjetër e politikës, nga e majta. Ka dhe e majta interesat e veta. Ju thatë, Zoti Meta bërë gjithat luft dhe kur vjen puna, sot është... Po pra, ndryshon. Pa avarësirë se këto 2-3 ditë, Zoti Meta ka luajtur një rol pozitiv dhe në qoftë se kjo do të votohet me konsensus, ka një rol, ka një merit, pa dyshim, por... Po them, mua më dhëmë se kam bërë unë vetë grevën e uri, po e kam bërë me ndëgjegje, se e dija që prishe i shteti, prishe ishin balancat e shtetit me atë kushtetut. Po e jetojmë sot, po e shikojmë sot atë marveshë. Ne po shikojmë sot, askush se ka zënë në gojë, more, pritë se neve, ne të tre që jemi sot, ne tre krejët e partive kryesore, ne kemi bërë këtë mëndzyrë, ja kemi bërë popullit dhe kombit shqiptarë. Tani kemi përgjegjësi për këtë, jo, vazhdojmë me cicmit, se prapë, si t'ja hedhim, e kupton t'a fusim këtë, me logarira të vogla prej, po them, prej si ata logaritarët. Po në një logarit fundit, nëse miratohet, do t'a bëjmë më të mirë edhe politikën shqiptare kërë reformë, me gjithë kalkulimet që mund këtë bërë? Po, unë besoj që po, bashkë me atë për dekriminalizimin, apo edhe për nene t'ju miratuan, më mirë do jetë, pa dyshime. Politika do vazhdoj të insistoj të... Do këti tendens të vazhdushme për ta kapur sistemi? Kjo është një reform që duhet për mua, duhet me sistemi zgjedhor. Me rastin më të parë, duhet kodi elektoral të ndryshoj plotësisht. Do më thënë, duhet i hiqet këtyre drejtuzet partive që të bëjnë listat, duhet të futet sa më shumë popull, duhet opinion sa më shumë. Sistemi ku di unë zgjedhje e drejt për drejt, e presidentit të republikës, po e deputetve gjithashtu të ketë fjalë, të jetë me, si që i thonë, mirë sistemi si e kemi neve... Proporcionalin. Edhe ky korrektuar proporcionale, rajonale, për ta kantonizuar vëndin, edhe këto janë me... Janë gjitha hilera, po janë hilera, janë me shumë... Model spanjol kemi gjetur. Po me zarare të më dha, Spanja është, ka, deri tani, ka 4 shtete brënda, të themi. Po ne s'jemi nemi vënd unitarë, vënd i vogël. Dhe duhet ndryshuar, pa dyshim, edhe sistemi zgjedhor, dhe shpeshën pasaj të futet dhe sistemi elektronike të në rrath pare dhe të mund të votojnë gjithë qytetarët shqiptarë që kanë pasaportën shqiptarë dhe ata që jetojnë jashtë, pa dyshim. Edhe kjo... Sepse është një pjesë e konsiderueshme edhe ajo. Pa tjetër është gjysmë e popullit shqiptar që jeton jashtë dhe është mëkat i madh që ata përjashtohen nga ABC-ja e demokracisë, domethënë kanë rol, kanë meritat e tyre dhe nuk kanë ndikuar qoftë edhe përmes ekonomisë për shumë vite, ndërkohë janë përjashtuar. Dhe me merakun e tyre, me shqetësimin e tyre që ndjen në përjetet, makar të shprehu ndonjëherë dhe me një shkipe jo fort të pastër, se janë djem, vajza, cilët kanë vindur aty, por kanë një shqetësim i cili, vetëm ai shqetësimi tyre për vendin e tyre, është meriton që t'u jepet një drejtë themelore, është ABC-ja demokracisë të votojnë. Zotë Gjumë, besoni se do të votohet sot? Dhe si, 94 e plus, apo 94 me zi? Unë kam frikë se këtu do shkoj. Unë kam frikë se do shkoj pikërisht këtu, që do votohet në mënyrë individuale, mund të ketë dhe rjedhje dhe nga e majta, nuk e përjashtoj. Por, për fatë mirë, ka dhe teke djatha, ka politikan intelektual,
cilët pra janë politikan me tru, me mend, jo me xhepa që shohin xhepat orë qas. Ka dhe tillë të cilët janë bërë përpara, të cilët i kemi parë dhe këtë ditë. Dhe shpresoj përndryshe unë absurdi i kësaj reforme kjo është pikërisht, që është një reformë e cila synon të qarkulloj klasën politike, e cila është e vetmja në vendet e lindjes që nuk ka qarkulluar, vjen i re. Kjo është kryesorja. Nuk ka ju, po t'ju them kush ka qenë para 25 vjetësh kryeministri i Polonisë, se dini, i Slovenisë, nuk makar i Maqedonisë që kemi këtu, nuk po themi që kaloi njëherë përpara ambasadës polake dhe u kujtova për emrin e Mazowieckit. Duke parë plakën që është aty, është harruar. Kam bërë detyrën 4 vjet, shumë 8 vjet kanë mikur, i kanë qarkulluar 5, po kështu demokracia pastrohet. Ne kemi të njëjtët personazh këtu. Këtë ka kjo reformë, këtë po e solli, do të jetë për mua një do të jetë kosto e madhe për ata që se votojnë. Është një lëvizje iniciale që ka munguar, domethënë këtu ka ngelur makina në vend, ka ngelur rrota në vend, kur i thon, duhet një lëvizje fillestare që do një shtyt. Dhe kjo ja jep këtë shtytjen. Dhe unë mendoj, do filloj nga dalë të lëvizë rota e shteti, po themi, dhe do marë gjirot të normale, po se me këtë. Zdi Gjuvi, ne të falenderojmë. Ishte shumë knajsi që ishte të gjithë me nështë. Do të ndikim pak reklam, titut kryesor gazetave të përmbledhura në pritje të daljes urgjente të Zotit Basha, ka kaluar ora 8:48 që nënë, prënda pak qasë është besojmë do t'jemi live me Selin Blu. Vetëm pas pak, mos u largoni nga ekranë.